fon kramon e cilësoj të pamundshme. A prap ka qenë nguti që të proklamohen publikisht këto qëllime, apo se cili e ka kusin e vetë dhe fon Kramon s'ka pas opcion tjetër? Fon Kramon mund të thotë shka të doj, Kosova ka pas me vite, me dekada, synim, aspirat, integrimin në BE, në NATO, natyrisht në sistemin ndërkombëtar në OKB. Tashti është jetike për ne. Me këtë qeveri jo kompetente, kjo bëhet edhe më e vështirë. Unë po shpresoj që ajo se ka menduar këtë punë, ajo ka dashur ta shohë në rrafshma parimor. Edhe antarësimi në Këshillin e Evropës, në NATO dhe në BE kanë ndërlisit e veta që janë të ndryshme. Janë të ndryshme. Në Këshillin e Evropës, pa dyshim që ka procedura, ka vështirësi, por janë të një natyre tjetër të përballueshme. Në NATO është jetike për ne antarësimi dhe besojnë që është i mundshëm. Fundja, ne kemi aspiruar, në fillim nisëm pak si me humor, pëse 20-30 vjetë, ne ka 30 vjetë që kemi bërë politikë dhe diplomaci i spari për krimin e shtetit, gjatë viteve 90-a, pas ta e bëm shtetin, jemi 14 vjetë shtetë, jemi 30 vjetë, kemi 30 vjetë përvoj, mas një, po themi, një entiteti politikë, një shteti, dhe përvoj kasë të madhe, edhe në punët e jashtë me të keshë, protagonistë që janë më pak të përgatitur se që kemi pasur më herët, ky është problemi. Po, tem tjetër është punë e antarësimit. Në NATO është i mundshëm, përsa ko, le të marë sa të marë ko, duhet të njësë procesit. Dhe pra ndaj, Lidha Demokratike ka kërkuar dhe është mirë që Kuvendi i Kosovës ka miratuar rezolutë që i kërkon të qeverisë të njësë procedurat me masaktën të bëj kërkesat zyrtare, të parashtroj kërkesat zyrtare për këtë punë. Dhe kjo duhet të bëhet. A ka procedur të shpejt, si të mos kërë flasim për BE-n, e thonë, edhe po e thonë vetë, zyrtarë të BE-s, masakt përpasus vendesh antarë të BE-s, që do të ishte e vështirë të bëj një procedur me përshpejtuar madje edhe për Ukrajinën, që është, ta themi, masi është në luftë edhe në zorë matë malë se ne, po themi nga një pikëshiki ma neutral, se ne duham Kosovën aty ma para se gjithë të tjerë. Do më thonë, e thonë se madje dhe zyrtarë jo pak rëndësishëm të BE-s, e kanë thonë se do të kishin problem të pranonin BE-n, Ukrajinën në BE me procedur të përshpejtuar, për sa ko që vendet e Balkanit ka ko që presin. Me fjartë të tjera është e vërtit që ne do donin të jemi aty, Kosova është më largë se të tjera për arsyet që djetë, sepse kemi këto vendet, 5 vendet që nuk e njohen pavarësin e Kosovës. Mirë po, këtu poshini janë punët janë të lidhura, edhe politike jashtëme dhe mërënshme janë më të lidhura se që mendojnë shumë njerëz. Kjo situatë e trazimit të Kosovës, e këti paniku, njerë me situatë në Ukrajinë, të një pjesë njerëz e u kryua si përshtypja dhe paniku si kur të kishtë ndodhe lufta këto. Edhe kjo parashtu të ndoshtë edhe në të mungeset të informacion. Jo pak njerëz me gjasë, ose nuk është spjeguar mirë, ose se kanë mësuar, që sigurinë, po themi të jashtën e të Kosovës, e kemi të garantuar nga këfori, ndërsa për stabilitetin e mbrendshëm edhe ekonomikë edhe politikë e tjerë është punë e qeverisë. Kështu që dora qeverisë nuk po shihet, paniku është krijuar si për këtë punë, si për punën edhe të çmimeve që përmendën se s'po duhet kthehem aty. U tha këtu, u krijuan një panik, u tha në diatezën mësore, po e themi në veprore, e krijoi në pjesën më të madhe qeveria për fatin e keq. E krijoi këtë lloj, po s'po kthehem aty. Te antarësimi, Biona von Kramon mund të jetë edhe dashamirëse, nuk them ka pasur punë që janë dukur të pamundshme dhe janë bërë të mundshme. Nëse më lejohet për një minutë, vetëm po kthehem pak edhe më herët për të dhënë, për të krijuar një parabol. Kur në shkurtin e vitit 1993, unë kam qenë në shoqërim të kryetarit të Republikës së Kosovës, Ibrahim Rugovësi, që kemi thënë atëherë. Në Washington, në vizitë te administrata e presidentit Clinton në shkurt të vitit 1993, që sapo kishte marrë detyrën. Në ratë të takoshim, masakt kryetarit me delegacionin e vetë, me zyrtarë që një pjesë jo e vogël ishin ende të administratës së mëhershme të presidentit Bushit plakut. Dhe aty dorëzoi kryetari atë planin që quhet planin 10 pikësh, dy pikat e para të atij plani 10 pikësh kanë kërkuar vendosjen e një protektorati ndërkombëtar civil dhe ushtarak. E tjera. Kjo atëherë shihet si diçka totalisht e pamundshme. Si nga akter politik vendor shqiptar, ashtu edhe ndërkombëtar. 6 vjet më vonë ky u bë realitet. Kështu që edhe antarësimi është i mundshëm, nisim tash le të marr kosa të marr, po qeveria duhet të jetë më proaktive.
dhe këtë ka kërkuar kuvendin dhe ka bërë mirë. Më pëlqen që po i referohet kohës zoti Trugova, sepse çka ka pasur me zoti Trugova në LDK, veçanërisht në fushën e dialogut.